tjetër gjë të ndihmosh individualisht një person në fushatë, dhe është tjetër gjë të jesh pjesë e organizatës politike. Qenit pjesë e organizatës politike, në kupton që ti për shkak pozicionit që ke në organizatë politike përfiton një pozicion administrat. Kjo është logjika që është ndjekur deri më sot. Në rastin e këtyre personave konkretisht nuk kanë pozicione të mirëfillta në administratën politike të PS-s, por ishin lidhje personale të Erjon Veliet dhe për shkak lidhje personale përfunduan në pozicione që në politikisht nuk u takonin, që të jemi korrekt. Skema që është përdorur nuk është një skemë panjohësh, skema që është aq e lodhur në Shqipëri me fjalë se ti nuk ke nevojë as ta hetosh. Po kështu thua ti, po qytetarët se kuptojnë këto. E kuptojmë të gjithë qytetarët. Amano ai tezin në Shqipëri jetën për tërë mund. Ai dakoj qytetar nuk e di që këta mes drekt dark po bëjnë korrupsion, po bëjnë manipulim, po shesin po blejnë pasurinë në mënyrë jo të rregullt etj. Nuk ka qytetar që nuk e di. Po ata ta provojnë ligjërisht gjë. Po tashim më dëgjojnë te këtu ndahemi një gjë, vërtetimi është çështje ligjore. Nëse flasim për perceptimin qytetar, un do të propozoja që të gjitha televizionet të pushojnë se folin për korrupsionin dhe vetëm pyesni qytetarët çfarë mendojnë. Nuk ka nevojë më diskutojmë, thonë është koçi. Çfarë thonë se ti je fushat? Çfarë thonë qytetarët? Janë të gjithë bindur. Po janë të gjithë bindur, mos ka nevojë se në momentin që ai shkon në spital dhe paguan lek, shkon në hipotekë paguan lek, shkon në Luizën paguan lek. Të kudo ku shkon i kërkojnë një rishfet, gjithë skem shkon detyrin rajonale tatime paguan lek, shkon detyrin e tatimeve të bashkisë paguan lek. Që do të thotë tu nuk është më çështje a ekziston korrupsioni apo jo. Tu çështja është ku nuk ekziston korrupsioni. Pyetja duhet bërë invers. Që nuk ka nuk shtrohet në diskutimin nëse kjo është skem e bën vetëm këta dhe këta ishin më inteligjentët. Këta e kanë bërë në mënyrë pak më të trashë se ç'bëjnë të tjerat, por ti je bindur që sistemi për përdorin të tërë.